Pozitiv, unë nuk e kom prit as vetë. Kryetari Alternativës dhe deputetja e zgjedhur në listën e lëvizjes vetëvendosje, Mimoza Kusari Lila, duke folur në debat plus me Ermal Panduri në radio-televizionin Tukagjini, është shprehur e zhgënjur nga pozicioni LDK-s për të blokuar formimin e qeverisë pa u marrë vesh për presidentin. Ajo tha se kërkesat e LDK-s mund të jenë dëshira, por si pasaj mundësi dhe realiteti janë të tjera. Kur del edhe thush se dumi zvoglu numri i ministrive prej 22-12, ti tregon që nuk e ki dertin për miratu njështë e partis, po për mimbo zgjidhje njështëve. Tash, unë e përbesoj që se cila parti serioze dhe LDK-n e marim si një prej partive ma serioze në vend dhe ma të vjetër në vend, me përvojen ma të gjatë politike, duhet shumë seriozisht me mendu që ka donë me i thonë elektoratit vet, në rast se vjen situata me shku vendin zgjedhje, për një post, për postin e presidentit, a jemi shku në zgjedhje? Ajo ka thënë se Kurti nuk do të marrë lejen nga Isa Mustafa për të shkarkuar një ministër të LDK-s nëse i shkel standardet. Edhe një ministër ose një ministre qoft i LDK-s ose i LVV-s duhet me pas performancën ose qoft i pakicave, performancën e tillë me standarde të përbashkëta. Momentin kur bjen prej atij standardi, atëherë nënkuptohet që shkarkimi ose largimi nga pozita është diçka që është e natyrshme që vjen, mundet me pas një proces informimi paraprak. E ligjërisht tha se është deputete vetëvendosjes. Unë kam garu me lëvizjen vetëvendosje dhe ka qenë një pranim në bashkangjitjen listë dhe ligjërisht dhe politikisht lëvizja vetëvendosje në këtë legislatur i ka 29 deputet. Në fund shtoj se Ministrinë e Financave do të marrë vetëvendosje e jo LDK si që është ndëri më tani. Ndërkat si pasaj, procesi zgjedhor ishte i lodhshëm dhe nuk beson se ndonjë subjekt politik ka dëshirë të shkojë në zgjedhje.